Presidenti Avios Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kanë marrë pjesë në ceremoninë e hapjes së lojrave olimpike. Osmani ka shkruar në Facebook se parakalimi i garuesve të Kosovës me flamurin shtetror në hapjen e lojrave olimpike është krenarinë, nder dhe emocion. Osmani dhe Kurti para ceremonisë hapëse janë pritur nga presidenti francez Emmanuel Macron, bashkë me liderë të tjerë botror. Komiteti Olimpik i Kosovës në bashkëpunim me komunën e Prishtinës ka nisur festivalin Olimpik Paris 2024. Ky festival nisi me performancën e klubit të gjimnastikës së Prishtinës, si dhe me aktivitete dhe lojra të tjera me fëmijë. Festivali që mbahet në Prishtinë për gjatë gjithkohës së lojrave olimpike do t'i pres sportdashësit për të parë disiplinat sportive që do të transmetohen live. Presidentja e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani Sadriu, ka ftuar zyrtarisht liderët e partive politike që t'i takoj me 31 korrik për konsultime për caktimin e datës së zgjedhjeve. Në letrën e siguruar nga Betimi për Drejtësi, e cila u është dërguar liderëve të partive, Osmani ka deklaruar se bazuar në kushtetutë dhe në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme, zgjedhjet duhet të mbahen për gjatë periudhës 26 janar-16 shkurt 2025. RTK ka provuar të marrë një përgjigje zyrtare nga zyra e presidencës lidhur me këtë lajm, por ata nuk janë përgjigjur në pyetjet e televizionit. Gjatë qëndrimit në Paris, ku po qëndron për mbështetje të ekipit olimpik të Kosovës, kryeministri Kurti ka takuar ish-ministrin e punëve të jashtme Bernard Kushner, një herësh përfaqësues i parë speciali sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara në Kosovë. Kryeministri Kurti dhe ish-ministri Kushner ndan kënd vështrimet mbi ngjarjet politike në Kosovë. Kurti tha se e mirëpresim atë në Kosovë sa më parë që është e mundur. Vazhdojmë me informacionet të tjera nga vendi. Në 13 vjetorin e rënjës heroike të policit e Enver Zymberi, kryetari kuvendit Lau Konjuca bashkë me zëvendës kryeministrën Donika Gërvala, me ministrin e punve të brendshme Gjelal Sveçla dhe me zëvendës drejtorin e policisë për veri, unë vizituan familjet e Zymberit dhe të rështerit Afrim Bunjaku, pashtu i vrarë në kryet të detyres në Banjsk të Zveçanit vitin e kaluar. Ndërka që bënë homazhet të vendi, ku vra policia Enver Zymberi, derisa në shenjë përkujtimi organizuan aktivitet të ura e parë në liçenin e Ujmanit në veri të vendit. E në ndërrim të rënjës e Enver Zymberi dhe të gjithë policëve të rënë në detyrë në Prishtinë u bënë homazhe pranë lapidarit të policëve të rënë në kryet të detyrës. Krerë të shtetit, aktor politik e ambasador të huaj, gjersuan lartë sakrificën e Zymberit dhe të gjithë policëve të tjerë. Qytetarët po presin deri në orën 2 orë të pika kufitarët edhe u barë. Si pas qendrës kombëtare për menaxhim kufitar, në Merdare pritjet po zgjasin nga 10 deri në 15 minuta në hyrje, deri sa në Muqiba 5 deri në 10 minuta në hyrje e dalje. Të ndëruar shikuesi, kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për momentin, miru pafshim.